Asnjë live. Vetëm like, vetëm like, kështu që kozak që meti. Like, ai që do më hy live me mu bishe, duhet të ketë disiplinë. Nga meti që thom diçka. Amo. Ti ki ram shpiton, ki fëmi. Ty djek shumë, ma shumë kur të shanë ty dikush, se me sha ata veç me babën me nonë. A kuptum? Si si? Ti si kozak, ki kalama, ki nuse, a kuptum? Ai s'ka nuse, s'ka kalamaj. Kur ta shajsh ti, aja nuk mërzitet sikur ti. Ora, e vërtet është. Aty është. Qa ka ma shumë se kalamaj që të dem, as një, as baba, as nona, as kush. Mima jeta është e gjatë, ku i dihet njerëzit edhe mrapa 20 vjetëve, s'o kanë O kozak, ti je vetëm njeri që i mon ka 2000 veta pa sha. Do të tregoj unë vetëm, po ku ka o meta për audiencë, Ti i mon ka 2000 veta pa sha, kozak. O Besmir Kastrati, po unë unë të dy kam shok. O vlla, mu më ndjekin njerëzit o met se unë ndiqem edhe duke flejt gjumi kam 2000 veta, o vlla. Ore, nuk ta mohoj. Tani, unë njoh njerëz, o Meti Seni, unë njoh njerëz që më vdek familja, më ka tregu i herë i shoku im i histori, që më vdek motra nuk e kishte harru i shpull para 10 vjetëve dhe më ka bo çudirë. Kur e ka ra e muhabeti që pa të bo ai, pa të bo i gjë, ene, e pyta unë, kupta, pse e bon edhe? A kupta? Edhe, kur më tha, i kishte futi shpull për kokë të familjes. Para i 10 vjetëve, ja kishte fut shpull ai. Nuk e kishte harru, më vdek familjar. Po ka njerëz që nuk ta harrojnë një fjalë, o Jo, kozak. jo, atëherë ka qenë kështu, ai, a kupton, çuni i urë tek ne anej, po je mori jeta ndryshe, a kupton? I mori jeta shkovi me i botë tjetër. Edhe tha, edhe nuk e kishte harru njonin para 10 vjetëve që a kishte fut në shpull, më vdek familjar. Për kokë çunit të met, me rob shtëpie. Sa ki, Besoj me rëp shpijet, besoj medi, vlla. Histori tamam, jo rrena kot pralla. Pa qa karëm bël kjo akull kështu kozak, qa mbore? Sa di rob qa të bona në në motë. Ka ndodhë këtu një histori si kjo për zotin. O vllai, me rob shtëpie i ka nolli shokut tim që e kam shok. Më vdek familja, nuk e ka harru shpullën para 10 vjetëve, më vdekshin rob. Shpull ja kanë fut, ja ka Ore kozak, qëre, koza, thëm histori rob, po ka harë shumë punë ai tipi që ja ka fut O shpull. koz, gomedin, gom. Gom pas, kur ka pak. Po. Gomedin që thëm, gomedin ty, vlla. Shqiptarët nuk e kam pas zakon mu shok kështu. Që na dal fare këtu. Shqiptarët ja ke thonë një fjalë ta ka kthy mas 20 vjetëve. E na Po, kohë shqip... Në gjë vllajnë tatë, sot janë njerëzit me rob shtëpie, a kupton, o me, ti mund të bëhesh nesër, je kështu, mrapa 10 vjetëve ti mund të marri jeta vllai ndryshe. Jetës kur nuk i dihet, o vlla, nolli i halli, fatkeqësi, i gjë, a ku të del situata jashtë kontrollit, o Pablo. Me rob shtëpie, o met, a të kujtohet ty për shembull ta kesh jetën tate të mbyllme. Po, nuk e këtë, vlla. E, a nuk e merr hakun o met për shembull ose bësh diçka A me fol, a veç du me pa vetën kur të foli, kose nuk du të më veç dy fjalë, kozak. Po. Gjomedin. Tani folim, qysh është mu fol? Nëse i kum ra dikujt në qafë, kozak. E ma ka bo ashtu si që duhet. S'kam që më hak marr. Ja, bravo, t'jap dorën me rob shtëpi, bravo. Po nëse ma ka bo, edhe pse kom qenë keq, Neto, tani Ma ka gjë bo, vllai tani mënyrë. flas, gjë, vetëm një minutë do të them edhe vetëm Ndale që kjo akull, ndale lojën e kozak shpejt, të nisim prap. Jo, karen ky akull. A, dhe fillo lojën prap. Fillojmë parfume, prit, prit. Okej. Bishe, Vllai. po i ke ra kujt në qaf, bish. Gjë vëlla. A ka pe kos? Vllai, në këtu, po i ke ra kujt në qafë met, a zoti s'ta shti marrë për me. As familje se kim ra, po kozak. Po nga kozak, nëse të bjen dik, nëse je djali keq, Rjad, respekt vëlla, nëse je djali keq kozak. Edhe e lyp, nuk ki kanë mas. Po problemi është kozak. Ky internet na ka qitë fare, jo mu ty, po shumë shqiptarëve. Na ishim i kon shumë popull bodall. Se kena ditë na që kena qaq kurva dhe qaq budall në popullin tonë. Po që qyra kjo internet edhe i shofmi edhe ropt. Po, kazë më ngu ti mu vëlla, je në rrugë tonë, kështu punë të tua, mos u përzi hiç me kanë. Ty s'të vin kurkush, ty s'të vi, kaz, as unë nuk do na, as kush nuk do ty për audiencë. Ty që ka njerëz. Hiç më zara s'ka gujt. Hiç që punë të tua, vëlla. Do me nejtë si rob, futë si rob, do me nejtë i këshkon pesamës, as më se shaj hiç. A jetu e pa vëlla se jon bo kejt, kejt jon bo em, killera, kejt jon tu vra, tu gjujt, tu myt për audiencë. Qa është ndodhë? Gost, respekt. Jeni ma të fort fitoni vëlla. Jeni ma të fort fitoni. Hec. Hec vëlla. Je ma i fort fiton. O më rre bre më rreti, e di që më rre. Edhe edhe juve që thoni për punën e besës. Besmir. Se po ishe çuni i mirë, nuk të pret kush mbesë. A kupton? Po po ishe çuni i keq, të presin dhe mbesë. A në se besa mahet me burra, nuk mahet besa me legena. Nuk ka besë me legena, nuk mahet besa me të pabesin. A ngjoni, besa mahet me burra që është burra, ti ti mahet besa. E nuk i mahet besa një kokër një legener. A sheh sa gabim je? Të? Besa. Kur ti thush ta besën dikujt. Qoftë djali ma legen ai. Ti e kallzon karakterin në burrnin tane. A kupton? Ismetit, po Besa. Është Ta kam fare për Metin, unë jam jo, të jo, përgjithë. Jo, jo, Po jo, më vëlla çfarë di ti mu se tek Tenaro për kokë çunave se kam për Metin, se s'jam karo. Atë moment që, që ti e pret dikon bes, kofta ai djali ma i keq, ti del besprem. Meta, në sekond, në qoftë se ti mu më ke prem bes, unë mu më takon me të prem bes ty. A kupton? Unë s'mund të maj bes me ty që më ke prem. A, dakord. Po flas po për nuk për prehet njeri. Po flas për ty personalisht, po flas. Por kush është të fol për mu? Popull, bablok, jo për ty as ti për mu. Ti çek, po ti çek. Po s'jam të fol as për ty as për ty, më për kokë kalamajve, o vëlla. Po mirë, në qoftë se më pret ti mu në besë, tani a, a mos të pres unë besë ty? Tani flasim vërtet. Po si mund me preti bes? Okej, një pyetje. Po. Si mund ti me pre bespremin besë, kur ai është besprem? O vlla. S'un e preti bespremin besë. Po s'un e, ai që të ka pre, ai që të ka pre, ore, o vlla jem kozak. Gjë një sekond. Një sekond, një sekond. Një sekond. Flasim prerjen besë, muhabete e qia motrën e jo prerjen besë, muhabete kafesh lagjesh, o shoku, flasim muhabete qia rëpë. Ore vlla. Flasim muhabete kjo punë, kozak. Shoke, gjona, miqësi, e ke nejt, e ke bë, o shoku, nuk flasim Po aty dhe njonin preu në besë, o, ashtu të presin besë O krejt. kozak. O kozak, ngom vllai tan. Bespremin s'un e pret në besë. Rrencin s'un e rren, kurvën s'un e tradhton. Po që një besprem s'pret në besë, se ai nuk ja zën besën babës vet dhe shpirtit vet, se ai menon që çdo kusht është sikur ai. Nuk janë krejt robt. Sikur ti e sikur unë, ka njerëz që janë drejtë, o kozak. Që kur thot fjala ti deri në fund e çon fjalën e vet. Ka njerëz kozak që man fjalë shumë. Nuk man kur thot dikush ashtu. O Meto, tani, në qoftë se, për shembull, e, e zem, a jemi shok, ne të dy. Po sem bona follow sem. Jo me sem me du mi tregu këti që nuk është puna sem. Po si janë që, po po du mi thonë o sem që bespremi s'un e pren besë, o sem. Jo, në në gjë herti, në gjë. Kurvën s'un e tradhton. Mu më pre, kozak, mu më pre në jo, qërë, qërë. A, shok, atë flasim me radhë edhe... Pash djalin e me të folim, një, një minut, të lem të foli, një minut. Pash djalin, tani të lo me të foli 2 minuta, vet, vetëm ta foli deri në fund. Ngo kozak. Mu më pret dikush në besë, kur të më me hongër buk, kur të më thirr shpitane, e ma bon mu gropën të hongër buk. Ajo është, nuk ka ajo burrni, ajo është punë kurvas, shpiunav, bespremav. Nuk bazohem në fjalë të mia, atë është në rast tem, po po folim përgjithësi. Kur të thirrë unë ty, a, a, a e ka në shpitame ti kozak? O kozak, a ki flajt në shpitame? Po. O koz. Po. A kisha bo në burrni ty me të pre n'besë tani? Ë? Ta merr mendja që kisha bo burrni unë ty me të pre n'besë? Po po çfarë arsye do më prisje n'besë? Ka shumë arsye. Po po çfarë arsye më shok? Do më presësh ti më. Arsyeja parë ishte. Do me tregu tani ty. Hë. Shembull, e shajte një shok temin ti, u bone prap me, u bone shok me mu. T'ja mbrojnë e t'ja nxerri hakun e shokit tem. Kur, qysh mujnë e për shok temin që i një shaj ju me të prej ty në besë, nesër në req një ju në dalë të besë prej. O vlla, jo. Për çfarë arsye do më presësh në besë ti më? Ore arsye, arsye kur s'u ngjerë për me po prej najkon në besë. I ke shok. Ore ti shok, a e ti kuptu që edhe mu më ka... Ore ti shok, a jam të folën me duvar, a jam të folën me ty. Ngjo muhabetin edhe i herë. Njerëzt qa s'bojnë ditë sot. Pa mu semi, jo bishe, se ka lujt mendsh me më shamë. Nuk të ka shë... Nuk, nuk, nuk mere semi as me ty as me mua, edhe, edhe po e tha në i fjalë, Nuk më, o ti, nuk merret semi as me ty as me mua. Që na ka bë, s'ja kthejmë. Ja kupton, nuk jena mos. Edhe po e tha në i fjalë. S'ka gjë. Po, o kaz, është burri 50 sa vjet. Po, o kozak, dhe dje ishke se jemi mirë, çash po ças jemi. Jo, jo, po tanë më shikoj. Pra, për mu i mirë. E po bravo qof. Mirë qof, bravo. Po ka thënë një fjalë, Allah dhe karë. Nuk nuk ja kthej. Po la ndro temës mos ngatro burrin e huj kot me muhabetesh, me komente TikTokush. Nga mirë. Po nuk më shak, më kupton. Po në koz, a, a foli ma lojmë dhe muhabeti, s'është kjo punë? As kam punë me asnjë. Kuk, po kuk kari mirë taj me mua dhe me ty o kozak. Po, tani fillove ty servilosti. Po jo së unë, pse më ka gjytë herë mu, hej. Vazhdo muhabetin tani. Po në kozak, ngometi. A do vazhdosh muhabetin apo do, do fillosh stilin? Po mos përmend rob tjerë pra. Boll. E morëm vesh. Vazhdo muhabetin. Gjë. Erdhe në shtëpi teme. Dy herë në Zvicër. Tre herë në Kosovë. Ha? Jo ku mujt ty me të pre n'besë. Po për çfarë arsye do më presësh besë, pa miq do më presësh besë, po ça për ça të kam bo që do më presësh. Pyesë ti një pyetje pra. Po se njeriu e ka një arsye që të pret në besë, por çfarë, ça të kam bo që do më presësh. A mujsha me a u ndreqa unë me Klevion ishe në, në hasmëri akoma ti me Klevion. Po pra, po si të vi unë te shtëpia jote dhe të më presësh në besë ti. Po për ato të thëm. Ore ça të kam bo ti që do Ore ça kam pasur me Klevion. Ore ti kar. Edhe ti pas sherr me Ore ti kar. Po si do më preke ti? Ore ti kar. Gjej sekondë, priti sekondë. Si do më preke ti mu besë? Një minutë. Si do më preke ti mu besë kur ty ai ti ke pas sherr dhe me atë. E u pajtove ti. Edhe do më preke mu në besë. Si do më preke në besë? O kar. Si? O djali keq. Si? O djali keq. O djali keq. Ej, një minutë, jo, jo, se jam djali keq. O djali keq. Jo, jo, jo. O djali keq. Po ti s'di me, me mu do kapesh ti, o kar, unë ku ka pjell none me më kap. Po me ty. A u fut, a shojnë në Fabio Dushkën për ty, ti të nesër ti fute, u fut në TikTok me ta mu më lënë probleme. Kush u fut? Kush të tha? Unë të thash aj? S'thash unë i shkret. Unë të thash amon o met, ne mos u përzi biles. Unë të kam thënë shaj? Ti më tha mu kur që më ke thonë ti mu? Unë, po më marre kur ishe ti? E mëre djalë kur, po lypi qinonën, që ta kom për ty interesin, o djalë kur. O vlla, ti, U lypi qinonën që ti ta me si puna jush. Unë ty, në gjë këtu, o ka. I vetmi shok që të kam dalë ta kom për shpinë për këtë Ata tjerë qok, kam po blok, o i kur. Një minut. O djalë kur. Kur, një minut. Edhe kur o prek. Një minut, jam i vet, vet. Ja, gjashtë. Je i vetmi shok. Gjashtë, ta ndal zonën shpejt. Ta kom ndal zonën. Gjashtë shpejt, djalë i keq. Na blloko zonën. Ja, ta kom ndal zonën. Gjashtë shpejt, djalë i keq. Ku të kam kap ty, unë, me qa kum pas mundësi, kum dal, kum sha, kum dal me sha, e të kum pas shok shpije, të kum dash me shpirt e me zemër. Kur më ndodhi mu fatkeqësia, ma bëj që po medje s'u dash me shku aty. Medje, o kar, unë e kur s'kom dash për ty ndi, po vetëm një sen kom dash për teje. Vetëm një sen kom dash për teje. Me ma mbrojt shpinën dhe po keq edhe mirë po keq, o kurvë. Tani, po që, a, a je duke... të pabes. A je duke... E mos më hamu karin, se unë kofsha djali ma i keq, një se kam, as babgjyshin, as babën, as unë në shpion. A ka mundësi, a ka mundësi të them vetëm një gjë? Priti e ishte. Ka. Bllokojnë edhe këta që shajnë Metin, rëbim bllok, s'ka shans me sha kush këtu. Këtu nuk ka, më kush e sh... fjalën më të vogël, bllok, për mu, për Metin, për Kasemin, bllok. Nuk du lege. Ore kos, a folim na lej komente do vëlla mos u pikon komente. Na isha të Se një mbyll gojën publikut të nimi veta. A folim që është me folë po. kozak. Një minut. O shoku. A më fol që shosh me fol për kokë djemve. Po, po. Mos ja fut vetëm muhabetit hec. Pare tu nëse ma hoqe nga menja, më mos i e kisha kap në temë. O s'u në kap ti mund temë. Sa kap më burra, të ma kujtoni pak, më ça ishim të thonë. O ti s'u në kap ti mund temë, se ti, ti, ti nuk ki tru më kap ti mund Kujtoni temë. më pak, aman. O e vlla jem, o vlla jem shqiptar, nga medin. Ta kisha pas një shok si veten, s'kisha dash ku gjë heq. Unë kurrë deri sot një shok teme se kum shit, e se kum lënë keq. Po, po, i Kur ka vetëm. pas Po, rrok, te, se u kujtova. Në gjobra jo, se Pa çave kele. karin, foli e rrot karin, se ke dy Si po orë. të thënë. Qepe gojën, e, Ore, fal. La, O ti, la, la, ke o qeth kosh, O bishe, o varikars, thash, të kam majt, ta kam majt besën, respektin e krejta, se vetëm kur, kur në ditën më të vështirë të jetës time, nuk është se bëne mirë, se më kishin pata dhe më kishin vra fare. Po, paktën, nuk je i vetmi që nuk më tradhtove. Po kur nuk të tradhtojnë ty? Edhe, Ty, as ka. tani as unë nuk të kam tradhtu unë ty, të kam pre në njërën besën ty, të kam bërë në njërën një poshtërsi në një gjë. Po kozak, Ha? kam shpejt. Ti mu kurrë s'më ki pre në besë me menimin tënd. Me menimet e tua. Po nga medi që thë medi një fjalë. Kur të ka ndodhur ty qatë fatkeqësi, unë kum dal me qatë, a, a të folim tash? Unë me qatë chance, me qatë mysha kum pas, kum dal me ta mbrojt interesin. Okej? Mirë. Kurse ti mirë që u pajtove, kum la mund bal. Le të foli. Le të foli. Le Një të foli. minut, jo, jo, një, jo, një minut, pa besë Le, le të foli, po le të foli ta kry muhabetit, pastaj vazhdo. E o ti shok, a më le të foli, as le më foli. A të le më foli, a le më foli. Mirë. Nuk në gjo, shokar. Në gjo. Shyqyr Zotit që je, që, që je mirë e jam mirë. Dhe, ma mirë është me pas miq sa armiq. Shyqyr u kry, e kryve punën tonë, po unë e meta si Okej, mirë. U më ndodhi mu kjo fatkeqësi. Unë nuk dole me thonë o met vlla, më dhim të pse vlla ta bërën, po ti, o vlla i ka Medi vet fja, i ka, Ja, ja, Medi ishte rëp, gabim, ja. Medi ishte kështu, Medi ishte ashtu. Gja vllai tan, Ja, gja, ja, gja. gjë sekundë, s'kam thënë. Rëp, Rëp, gjë gja, sekundë. gja, gja, vetëm, vetëm një sekundë më jep. No, nuk, nuk thom një fjalë të keqe Medi, o kozak. Jo, po mos po them, rëp të shtëpisë më Nuk u dashën për teje ndim, o kozak. Qa të bosha? A do me të folë se që kam dash për teje, jone? Hë. As me thon Medi djali i mirë, as me thon Medi shke drejt, veç me mbyll gojën mos më përzi hiç mos, hiç mos me fol për mua ty. Ti shekon ti shok i mirë. Po ke bo gabime Jo, ti para, prandaj nuk kam kam netun. Jo, jo, në gabime s'kom bo. Ke bo gabime ti. Gabime që i kom bo ne, është e vërtet, që buka jem, më ka vra. Më ke shajt. Gabimet e mia janë, o kozak, Po, që po, më ke buka shajt, jem, më nuk ka më vra ke me majt juve. atë, tamam. A, kuptove? Kështu që buka jote të vrat, o kozak. Po më shajte familjen, si të mbroja unë ty tani? Qa bona une? Më shajte, kur u bënë atëre. Ma men? Sa djali keq, si, a si je ti? Sa djali Si keq, kurva. As në vërtet, më Si shajte. ti je si Pa të kurva. bë asgjë, më shajt. Pa të bë kurrë Po gjë. ti je si kurva, ti këcen si karin karë për te mos Të te. më tha njoni kështu. A kupton, arsye. Le kozak, do me, do Ti me. më si më shi e shagë shokun, se ke. Ti karë dëm karë. Më ke shajt. Po, a do me të vetëm diçka une? Ka sha meti kur thot njoni, më ka sha, më ka sha, je, e dik. Kujto. Une, une më kujtu. A ka s'po du me, s'po du mu prisi, kam 1300 veto, a i të kuptu, e s'po du me fol fjalë në dyta, pse, qysh, Nuk se, të bo mua, mua bet tamam. nuk, nuk, po i bënë me mua bet tamam, me ty s'më bën njeri, si kam 1000, i kem 1300 veta, i kam këtu, që që po më vje keq mu shprej, si që ka ndodhë kjo këtë, kjo gjë për mu sha, se nga më shpejt o kozak, nga medin. Unë e ku mujt mi ofre juve këtë mbes. Ai tjetër më ka shot 2 vjet me rob. Jo ngam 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 ngam. Ai tjetër më ka shot 2 vjet mu me rob. Klevio. Ka ardh, ka flejt me mu. Sa di pse, e ka di që nuk jam djalë tradhtar. A Jo, kupton? jo, tradhtar Edhe ka si. flejt. Tradhtar si. E, ki ardh, ki flejt me mu. Më ki sha, nuk, o kozak, me një qime sham shon ti mu. Nëna em nuk e shtatzan. E rob të mi, se si kam kurva. Njerëz, se Pse, s'ka ti vi që mund me, ti vi që mund me flit, ti vi që mund me flit gojën tonë. o Fjala, o, o meto, po e shave tjetrin është gjë e rëndë, por ti tjerët Ore, kozak, të sharë, ore, kozak. Njerëz në lepër. Pse nuk shon, o kozak, a dikon, a dikon ku shon? O kozak. Unë nuk shoj rob kot më kot. Po më ka bo diçka i mu pse pe shaj shane. Pse nuk pi shaj që tash filani pistekin. Pa të kujt bytha, nuk qanë kërkush o kozak. Po që nuk du me fell e fell, po kum nis me di lek. Kum nis me di lek, i kum nimu që tive persona që më kanë prej mbes. Po, a di pse më kanë prej mbes? Se e kum nal goj, e kum nal dorën të mos mi qu ma lek. Kur i ti mësojsh mi qu lek, Ngjo, edhe kur ti mësojsh mi qu lek, kur t'ja ndalsh dorën, po të bojnë armik. Ngjo vllajnë tat, edhe ti ke pas gabime, edhe unë kam bo gabime, të gjithë kena bo gabime këtu. Ore, s'ka njeri, a dikush është pa gabim? Edhe ti ke bo gabime se ke sha me të, robtë e shamja nuk të falë vëlla tjetri, çdo kush mër me të burrë, edhe ti O kozak. O kozak. I thena të vërtetën më shumë. Gojën mos të foli, o kozak. Mama po do të... Shuj kozak, shuj kozak. Shuj kozak, shuj kozak. Dhe mbylle gojën kozak. Ti, a je alo me mend shumë i ri kozak. Inshallah don zoti pjekë sa ma shpejt. Ti beson çdo kujt shpejt kozak. Ti ai ta çon dy për çfarë ajo me rob shpirti është më i mirë. Jo kozak, nuk janë të mirë. Nuk janë të mirë që është bon. Je dashur mu mësu me ta. Agush, boll më kozak me këto intriga. Se aty të ketë janë të të keq përdor. Rrin me ty sonte të nesër ta shohin familjen live të atynve. Ai nuk ka shoqëni o kozak. Nëse unë e kam mundësin me ja mbyll gojën dikujt me të shoh grunë edhe kalamajt, i ta mo kar, ha. E jo me rejtun me ty 2000 veta sot live, e nesër me hi me qa dikush ty, edhe unë me nejtë ma si karder, për audiencë, jo kozak. Nuk shitet shoku as për lek, as për famë. Ti ki pas vetëm një shok më ki mu, edhe tani e ki më pas veç mu. Edhe mas 20 vjetëve, inshallah kena ymër, prap ki me nejti me mu. Ti e din se unë elbet heci e kom gojën pak të keqe, po ti e din që e kom zemrën e mirë, e kom shpirtin e mirë. Ti e din që në medi kur keq nuk të bëj. Ah, se si Një po... Po si hoq. Ama. E din ti, e din. A qa je? Unë s'hoq jam. Po çfarë hoqi i kartë kozak unë? Po e, pash zotin si u bënë shi. Po kozak unë. Mun pa mu hoxha, du të pi. O kozak, mun pa hoxha, du të pi mu hoxha, thot. Shejtani live, stagfirullah. Unë unë nuk të them për besim, unë nuk besoj as as te plaka ime që më ka bë kaptinën, nuk besoj. E, bravo qoftë, a di pse? Bravo qoftë, këtu të prita, a di pse? A di pse? Bravo qoftë, tani e kallzu burr. A do me tregu pse? Pse ti je besprem e nuk i beso kërkujt, se ti je djali pa bes, ju të pa bes nuk i besoj ti as plakës ju. Një sekond. Jo. Ti je besprem, për ato s'ki besim kujt. Një, po si me i pas besim, ti pasiv puna jote, të kem si me pas besim, ku më kanë prej gjithë jetën në besë, të kem besim më unë, të kem besim unë për njerëz ku jam prej gjithë jetën time në besë, të besoj akoma, unë se karë më diti mu. Unë jam prej gjithë jetën time në besë, të kem besim akoma, ikë mërë karë, ikë mërë. Te mu jo më pas besa? Nuk ka shans kem besë. Pa erdhe në shtëpi teme, a të bënë nëna e mbuk. Motër nuk kam besë te asnjëherë. A erdhe në shtëpi teme? Ka besë më, besë. A erdhe në shtëpi teme? Te pak njerëz. A erdhe në shtëpi teme tri herë? Po pra po, tani nuk vi më, më thirr tani ti mua, a të vi mua ajo? Pse me të pre unë në besë? Po nuk vi unë. Ore shok, a jeni o kozak, o kozak, pash denarëm gom një minut. Biçim. Ore shok, a, a jeni marrë ju me mend ku, ku mund ti me prej një shqiptar në besë? O vlla, di se ti ki, ki na rob, jeta është e gatë, o vlla. Ore kozak, nuk prehet njeri në besë që që jam ju me mendja. So nuk është sen që... Një gjëj sekundë. Ore kozak, kanë prej, po ju kanë qi motra, pas të vjetë, o kozak. Shumë, dhe tani nuk besoj më të asnjë, vllai, nuk du me... Ore kozak, ata që kanë prej të besë ju kanë qi motra mas 15-ve, 20 vjetëve, 10 vjetëve, 5 vjetëve. Ku që nuk është dikona me prej në besë që merr juve menja se i len pasoja jetës kalamajve, shpis tane. A kini marrë ju tru në kry, o vlla, si prehet njeri në besë, o vlla, se s'ki ku me qita në tane, si e i sigurt ku të hecsh, me kështu majt, para, mora, pajt, para, mas, mas, para. A jeni ju marrë vlla? Nuk prehet njeri në besë me mashtru njeri, o vlla. A jeni tokë të bukës, më vlla. Unë pasha dy djem që i kam, unë, unë për veti, nuk kam guxim me pre dikon në besë. Një, unë bishe, po më pasha djem që i kam, unë për veti, jo, nuk kam guxim me pre dikon në besë. Se, i kum hin hak, ja kam një gjak borxh, o vlla, kam fëmi, kam familje. Të rrohën sy ty mas 10 vjetëve, dhe jam a fut plum, unë më vret fëmin. Qa të bëjën ty? Do na me të lidh me dinamit. Ore shok. Ore pse ke menu keq? Pse ke menu keq? Kjo është jeta o kos. Ki, ki, ki fmi o vlla, ki familje. A t'ja lonë që është fëmi, a t'ja blo problemi me fëmi, fëmi, djemve mi unë pse unë jam djal, djal karton interneta. Po jo, kozak. Nuk është ajo burrni o koz me pret dikon e me me alon familjes teme me alon problemet. Oh, kupton se unë me hisi djali mirë mu kur kur s'um këshyr. Pas ke pi ma vëlla unë tem, unë në pasha ata djam që i kom kur mal nuk, nuk, nuk përdori media, as alkohol, as cigare. Po, Antok, su me, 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 marrë me ta provu nanën tane, lop, shape, janë doggy style, që ato mu me ta provu, ne, po, për ndryshe me nuk flisme, atë kuptu, kështu që këshyri punët e mia, shpinë tem, problemet e mia. Ma mirë këshyri në shpinë tem, problemet e mia, sa mirë këshyri problemet e hallku. Ma mirë këshyri në shpinë tem, ta kam shpinë tem që duhet, se më marrë me filanin me fistekin. Ma mirë këshyri shpinë tem, unë, kulmin tem, e bukën tem, e sa më hongër me shqiptar, e më sa në veni, jo, jo, vëlla. Se na shqiptarë që dy këshy punë të huaj e kena harru tonat. Ma mirë t'i këshyri në robët e mi, e me shajt robin e hujnë. Ma mirë t'i kam robët e mi në kontrol, e sa me shku me folin e për filani për fistekin. Ja, jo. Mirë jam kështu vllane. Ju jeni të fort, shanu, dreqnu, bonush, jepi gaz, mos o nal hiq. Do në audiencë, myt në të sha, met, a vjen mu sha, jo vëlla, falem, ju po këshyri, po këshyri. Se kur o shajsha unë, Cashin kejt, ha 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 ha. E tash më ka ardhë koha me këshyru më podal që tash. Po këshyri Netflix, edhe vetë hi bëj like, tak, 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 tak. Kur më shaj ke mu nona, cashin kejt, ha ha ha. Jo, e u merdhe dhe mu koha me këshyru podal. Se çdo muj po vjen ka një bodall i ri këtu TikTok. Fytyrë e re. Edhe shpejt po hyp. Shanu vëlla, un po ju këshyri. Po, kozak është kozak. Kozak është intrigat, unë prapë du. Unë prapë du. Po, nuk ka djali keq. Nuk ka djali keq. Po mirë, okej, vetëm kaq du nga ty. Ça intriget kam bërë ty? Në jerë në jetën tate për 7 vite që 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 më njeh mu. Më thuj të vërtetën. Edhe, edhe po ta kam bërë një intrig, ma thuj. S'ka që. Okej. Po thuj të vërtetën. Thuj çfarë do. Vërtetën e them. Po ta kam bërë, ma thuj, s'ka problem. Okej. A mos fal 2 minuta? Nuk fal. Vazhdo. Nuk të ofendoj. Për kokë dy djemve nuk të ofendoj. Mm -hmm. Po të ofendosha kosha djali ma legen ma kurë. Po nëse rra njoni prej neve ko djali ma rëpqim. Gjo mirë tani. Shumë muhabetesh tani, dhe tani po rrita. Jo, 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 le ta le ta di njerëzit nuk po rraj. Gjo gjo mirë. Shumë muhabete, po nëse janë klasë të çatu po si qira. Bërë shok, prit gjo gjo mirë. Gjo shpejt, gjo shpejt. Gjo shpejt. Ndeshjen e fundit që e pata me atë Serbin, e mban mend? Po. Ehm, ishte interesant, Medi folte, e i folte në vesh ashtu kështu, apo? Po më shaka, isha të bënë se i shqipe, Jo, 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 nuk është shaka, nuk është shaka. Nuk është shaka, më ka se shaka. Njeri nuk bën shaka me shok. Po mirë, kur del, kur del, mirë. Jo, jo, gëmë të foli del në fund. Jo, një minutë. Se ber Robti që nuk i folet e veshi atij. Zebe kalamajt. Pasha 3 milionin për këtë muj Ramazanit, i thosha ku me të mytu të rrej, ku me të hongër shpirt do të rrej, ku me t'i qit dekt, a më shaj ke mu serbisht, unë e shaj shaj shqip. Po pra, a, a e shef që i ke fol. Koka të dy djemve. Unë koka të dy djemve. Unë s'jam rrotkar. E kam shajt, ku me të myt, ku me të, ku me të mytu të rrej, si çdo kush që e bën. Po prit shpejt, prit shpejt. Po, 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 i paske fol. A, a u mërzita unë, a u mërzita unë tash kozak, mos fol në internet kështu. Në mbramje. A thash? Po. A ishit nesër me babën tim? A ishit, a ishit nesër me Nagipin? Po. A tha baba em kozak? Gjo, për respekt të emin, kur të futesh live, mos ja thuj Medit ato fjalë, se Medi del keq para publikës. Qa i tha ti babës tem? Për kokë familjes foli më. Pa mirë, mësë shaka. Sa hype në avion, sa hype në avion, prapi vazhdove muhabetin. Qa është kjo punë, kozak? Shaka bëna. E që shaka me babën tema? Po jo me babën tatë, më buzës, bëj shaka me babën tatë. Po jo kur të ti baba jam, kozak, mo, mos fol valla si punë, se del djali i keq. Mu më thonë Behia një fjalë mu për ty, o më qifshin robt. Kur s'ta përmend, djali i keq. Shalqi të Behia dhe shajtë sa do. Unë e shajta Behien, o, jo, jo. Nuk e kam shajtën Behien. Son, Behia, Behia si nana jam, a kuptum? Kur ta shojnë e Behien e shajnë nanën tem. Kur ta shojnë e Behien e shajnë nanën tem, a kuptum? Kur ta shojnë ty fëmijën tënd e shajnë fëmijën tem, o djali keq. O djali pa besë, se s'ta shojnë nanën tonë kurrë. Atë moment kur ta shojnë nanën tonë, e shajnë nanën tem. E keq e mirë ma ka dhënë copë bukë. Pra, e shajtë. Kazak, mos më nxjerr prej temës, lutna vëlla kam. Po jo, pra tani, atë atë bëj muhabet. Ja, pra. Po mos don mos ti hi fellit me çit, mos ma çit tufin vëlla kam. Mos vëlla jam. Mos sa di mos mos E ça është kjo prerje në besë është kjo? Kjo është tradhtar. Tradhtar. Ama ta ka. Tradhtar. Po pra, po ty, ty je duk, ty e di pse po të djeg, se pale ça mund t'i kesh thënë te veshi pra, që të djeg kaq shumë. Se po t'i kesh thënë ti këto, pse pse të djegit? Kum hamu kari, kozak, po veç po du me ta mora një shembull, që e mora shembull babën tem i më shumë, që të ka respektu. Po më ka respektu dhe unë respektoj pa fund babën. E po du me thonë që baba jam nuk është njeri TikTokut, që ta boni kozak, për respekt, për respektin mos e përmendi. Si u hype në avion? Si hype në avion ti prapë fillova du muhabete. Si hype në avion, i thu, o bac mirë, s'do ta përmend me rob shpije. Si u fute në avion, u mbyll dera avionit, prapë kozak kurva, vjen vazhdon me këtë muhabet. Imagjino. Po mirë, mirë, qesh, qesh. S'është, okej. Okay. Pa shko kalamajve ça i the te veshi aty të. Se të kam parë. Do me tregu. Ku, ku, ku ka gjë që më rrëshqet, kam sy edhe mbyth e ka. Pasha, ata djem që i kam të flejt. Ti që qirapt, ta qi familjen ja bësha në gjuhën shqipe. Sa më shajke mu serbisht, unë e shajsha shqip. Qa të dhe i pidi motrës? Jo, po si së më shante? Qa, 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 qa me bëj? Unë aja ishim, ishim lartë. Si ju vi hate karja, hupa unë e fitova. Ti kështu audiencën. Kisha hup ti dhe ishte lotër. Për sa isha duke hup, o kar? Po qa të hup se e more para atë ja që qa hup e me kar. Në mirë se me këtë me. O vlla unë e kam shok për ato mirë me këto vlla. Nuk ju nuk e kuptoni se kjo djalë, kështu që është ky. Ki të futi trigën tu të hongër buk. Ki ta lëshon një fjalë, edhe ty kjo atë fjalë të rrok mas 5 minuta vënës. Kit, Ej. unë e vetë unë e njoh këtë. Nuk e gjetë në kamerani nga Serbia ta thysh fare. Ej, loç. Jo, jo, më vlla, s'du, s'du, vlla, s'du me, me nga... Qa thua, kar? E, nuk e gjetë në kamerani nga, nga Serbia ta thyje fare. Ta bëje copë. Vlla, jo, emrin e kini. Po jo, emrin e kini pas, vlla, hunë këshur, a është kamariera. E, unë, ba... Ej, ky që u neshe herën e fundit, që ke bën neshën e fundit, ky ishte Ishte çun i ri edhe ishte boksier, kurse ai burri që ka rrafa ishte moshë e vjetër, më kar. Ai ka pas 39 vjet o kozak. Boksi ishte i ka. Më kar ai ishte 50 e ca vjeç, kar ja ke shiro burrit tuaj e ke mbyllur. Qifshin në rob. Mo qifshin në rob, po të rrajta një fjalë medi. O djali keq, po ja, ja kush është ky? Ja ky është. Çune. Po, ja ky është ky kurva. Ky është ky kurva, si ç'është bën? A jeni të kuptuar? Xhofera. A jeni të kuptuar? Po nuk i. E, nuk jam unë ai më që i bin të intriga. S'tu net me intriganta, jam bë vetë intrigant. I përshtat na ambi. Ka 200 adresa që ti motra. S'ka lënë kamion shoferi pa rrafmeti dhe të Rëp ku mja qike me shoferat Kozak Ja kanë mi ba Ja kanë mi Ja kanë mi kamionet si çdo Ja ku mi rraf këtë për atë Di që duhet të rrafësh tani ti në një Në një këshu Në një profesor fiskulture Ta thysh fare Ma gjejna një Duhet me gjetë në një roje shkolle Po ty? Unë s'jam boks, jam ky veç këtë funit ka qenë e tamam me të. Isa Karo, kur e gjujtët ja ky është prapë i mirë, për mos me ngacmune, e kupton ju, s'kemen. Ah, kurva, me që që t'njofti, o kurva. Po çuna kush punë që pa punë, respekte. Lon, Lon Hoxha, respekte. A nuk ka djali keq, nuk ka djali keq. Unë për vete e du, e kam, e kam shok. Po, na ka ranë hise. Vëre, ku i ki makinën, ti i ki makinën. Na të nxjerr video. Shife faturën e makinës. Ta e paska rujt Behia me dorë. Ama karpa. Po kjo është shkrimi të zbejo, në një të ta bije ku shkruan. Ndoli siguracione Ta lip, ta fela me dashurisë me Behia, shkrimi të zbehia ishte kjo. Ndoli siguracione. Sa sa lek aty tregon, sa lek, sa lek, hajde na trego edhe herë. 10 milion me rob shtëpie. Sa i bën 10 milion? 10.000 euro. Për qa? Për domin për kërë që më kanë bërë makinës. Po ti tha për servis. Po kar, po kanë thy komplet makinën mrapa, o rrot kari. Ah, kur pa të, okej, kuptu, kuptu. Vetëm distroniku bë 2000 ca euro. Dada, i ki dada, eh? Me pe dadën ku ishte mramrë. Po, në Filipin, dada. Po hëngër vetëm crudo, rëp. Me ty ishte dada aty? Marina Bay? Ore karë.